Edhe pse muaji qershor dhe sezoni është hapur, ende vrejnë punime, por edhe paralajmërohen të tjera, përveç gropave në rrugën regionale Ulqin pikë kufitare në Sukubin, të cilat jo të gjitha janë rregulluar, këto ditë do të mbyllen edhe në për disa lokacione në qytet, do të rregullohet përkohësisht magistralja e dëmtuar në Kruç, sinjalizimi horizontal, duke shpejtuar ritmin që pas me qershori e tutje të jetë pa punishte, duke mos penguar kështu mbarvatjen e sezonit veror, deklaron mes tjerash sekretari i sekretariatit për veprimtari komunale, Avdolla Dervishi. Jemi, të themi, në fillim të sezonit turistik dhe janë disa punime të cilat janë në punime sipër dhe disa të cilat janë të domosdoshme për mirvatjen e sezonit turistik. Unë doa të veqoj se në ditët arshëm do të fillojnë, dhe më thanë, realizimi i projektit të signalizimit horizontal, bëhet fjalë për signalizimin, dhe më thanë, të gjitha vijave të bardha në qytetin tonë, të cilat mërë së mirit do të utheqin, dhe më thanë, në qërkullimin e makinave. Bëhet fjalë për punët të cilat do të zhvillojnë retroline firma nga Podgorica, vlera punime me rrëth 8.100 euro, punët i ka fitu, dhe më thamë, ke kompanin në bas të tenderit, të cilëme kemi shpalur në kohë, dhe në ditët e arshme do të firman punimet. Po ështu është përfunduar edhe tenderi për tretimin e muskojave, të cilët i kemi, dhe më thamë, gjatë sezonit turistik, është përfamun me program të cilën e kemi realizuar dhe vitin e kaluar, është një shumë për 9.500 eurove, punët do të kryi firma vuve të rinum nga Ulqini. Po ashtu në punime sipër janë edhe disa investime tjera të cilat janë realizu, por janë edhe në realizime sipër, bëhet fjalë për një regullim të hapsirës për balë restoranet Holegro në Ran, ku janë punime duke u zhvilluar, për ishë para pamon dhe më thanë në bastur projektit një pjesë të jetë parking, një pjesë shkallat të cilat do të lidhin, Ranën me pjesën ke Galebi, ishë hoteli Galeb, dhe bëhet fjalë edhe për një gjelbrim në atë pjesë, për ndërçim publik të ri dhe për lojra për fëmijë në atë pjesë. Dhe më thanë, punimet janë duke u zhvilluar, besoj se do të arrim, nuk do të arrim të përfundojnë, dhe më thanë, para të themi, para thelbit të sezonit turistik, por për shkak të ndaljesës së punimeve në komunën tonë dhe do të vazhdojnë, dhe më thanë, në muajin shtator pas sezonit turistik. Sekretar, vëhet re që sinjalizimi horizontal përmendet shpesh, bëhet fjalë të cilësia se si punohet ajo, po është një normë standarde kjo që... Po shifni, sinjalizimi horizontal është një standardi, dhe më thani, i punimit, i vendosjes e sinjalizimit horizontal është dy herë në vitë. Dhe më thanë, çdo 6 muaj është nevojshme që të ripërtrihet vetë signalizimi horizontal. Ne për në komunën tonë këtë gjahë bam një herë në vitë dhe ndoshta dhe nuk është një mas të mjeftushme, jemi në biseda me ofertuesit më të mirë për signalizimin horizontal, që të në anapin një mënyrë, pasi që egziston teknologjia ati lojit, në më thanë që të bëhet në form të plastikës, një plastmase, e cila do të ketë një afat kozjatës me të madhë. Jemi në bisete si për që të fitom një ofertë të tilë, por do të shofim aja vlenë kostoja, dhe më thanë, vetë investimit për një gjëtë të tilë. Përveç që do ngjyrosen me ngjyrë të bardhë dhe rrugët janë përplot me gropa, është punuar në këtë drejtim dhe do të punohet që të themi t'i presim sa më mirë mysafirë? Po, vazhdimisht është punuar në te dhe ajo rrugët për fatë të keqë, ato janë rrugët të cilat dojnë mirëbajtje vazhdimisht. Nuk është dhe më thanë si kryhet për një herë dhe ja nuk do më që të këtë trajtim. Ne jemi në përpilime sipër dhe presim në ditë të ashme që të krymë edhe në qytet, mërenda të qytetit të krymë disa sënime të disa gropave, ashtu edhe si ishë përfunduar nëse keni vuere dhe më thanë rruga regionale për ndërmarrjes komunale dhe në Sukubin. Ishë kryer pjesërisht, dhe më thanë janë bëllu disa gropa aty, ka qenë disa problemet të cilat e kanë zvarrit paksa të ju themi këtë punë, mirë po në koordinatim të mirë me drejtorin për komunikacion, kemi arritur që të zjedhim. Unë kishe me shtu këtu se dhe do të zjedhet po ashtu problemet të cilin e kemi në rrugën në Kruç, mëse dy vite, ku për fatë të keqë akoma nuk është zjedhur e i problem, mirë po në insistimin tonë, dhe më thanë në 2-3 ditët e arshme
do të përfundohet sanimi i përkohshëm të themit të asaj pjese, cila do të zgjasë domethënë për këtë sezon turistik dhe pas saj pritet të fillojnë realizimi i projektit për një zgjidhje të përhershme të asaj pjese. Përmendet që në mjaft veprimtari pra do vazhdohet puna edhe tek sinjalizimi edhe tek mbyllja e gropave, dim që ka edhe afate për të mos penguar rrjedhën e sezonit turistik, kur është afati që duan ndaluar punimet? Po shifni, ne jetë kjo një apel edhe për veç qytetarët të cilët janë paka shumë në investim dhe janë në ndërtime sipër, janë drejtuar drejt sekretariatit që të njoftohen në lidhje me ndalesën dhe ne i kemi thënë aty ne domethënë se ndalesa vlen që nga 1 qershori, domethënë janë disa investime të cilat janë akoma duke u përfunduar, mirëpo ne jemi duke lejuar për shkak se janë për interes të përgjithshëm, si po themi këy ke Holegroja, presim në ditët ashtu që të përfundoj dhe më thanë që të mbyllen punimet dhe të konservohen e to dhe në shtator të këti viti. Përveç ndalesës për punimet gjatë sezonit veror, ka edhe të quaj do restriksione në komunikacion, do regullat të reja, prej kur hynë ato në fuqi? Po, si që dini edhe ju, dhe më thanë vendimi për regullim të komunikacion nuk ka pësuar ndryshime të themi, dhe ato vlenjë po ashtu edhe si edhe në vitin e kaluar. Dhe më thanë do tjetë me 5-6 do tjetë e mbyllur rruga nga Rethi deri në Ran, në afatet të caktuar kohore, ashtu si që janë edhe të shënuar me antë signalistikës. Si të qo, sezoni veror këtë vit po pritet pa ndonjë risi në infrastrukturën e përgjithshme për ndikuar për ndonjë ndryshim në të mirë. Edhe kjo mirëmbajtje që u paralajmëruan nga sekretari e rrugëve të dëmtuara, shpresojmë të kryhet në afat rekord për të mos penguar turistët me punishtën e përullë.